Jemi këtyre sërish në koha për të zgjuar dhe jemi tani në hapësirën dedikuar zërit të qytetarëve dhe do të mirëpresim telefonatat në numrin ton të telefonit, ashtu si çdo mëngjes. Kam bërëtur telefonata e parë, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, me sa duket ka rënë linja me telefonuesin, presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, gazetar. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, po. I lutem shpakut edhe Amerikës me që do në ndihmojnë të nashjeli demokracinë. Duhet të marrë një jetim të fortë në këta specialista komunista që këta janë bashkë. Saliu Rama kanë 34 vjetë, po e mashtrojnë, po e gënjejnë, po e vrasin, po e torturojnë, po e përzënë. Tani i themi i lutem shpakut se vetë shpakut mund të zbuloj të se këta popullin nuk voton për këta, as ka votuar. Këta i mbushin vetë votimet, vjedhin vetë bashkë, torturojnë, përzënë, i bëjnë bashkë. Nuk ka birë nënë të në ndryshojë mendjen e shqiptarëve. Pandaj, shqiptarët ikin marin atë dhe marin vatanin, pse këtu e kanë zënë jenat e komunizmit, edhe na torturojnë e plegjve të në i kemi ngellur. Se kanë ikur 70 vërkin kanë ikur. Se këta janë më të egrë në ana Serbi, e në ana Greku këta. Prandaj shqiptarët duhet mos të votojnë këta, të bojkotojnë zgjedhjet, të bojkotojnë të të ngrije shpaku, të zbulojnë, ndrytë të këfiloj demokracia. Prandaj Shqipëria në halë, zoti gazetar, se këta janë pasuruar, ajë shumë të gjithë, që nuk janë 3-5, këta janë 300 veta. 100.000 këshën veri, këta janë për 300, që janë 120 parti bëri Qelula e Lulli Saliu, edhe 2 parti bëri në nanua me këtë të gjatë i drogaxhiu, në armikun e popullit. Këta janë armik dhe traftarët e popullit, nuk janë shqiptarë. Këta janë serbo, grek të shqidu, që e në veri, edhe këta djemë të e në veri. Prandaj Shqipëria në alë, zoti gazetarë, si do shpëtojmë në këta, i lutëm Amerikë dhe shpaku të ashtiroj Shqipërinë të këtej demokracinë, që këta janë armikët e poplit, nuk janë shqiptarë, janë armikët me plot gojë dhe traftarë të vëndit. Prandaj të përshëndes gazetarë. Përshëndetje, zotri. Do të mirëpresim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, mëgjes. Mirë mëgjesi. Po e në apodeti Kosmor. Alo. Po, vazhdojnë. Në apodeti Kosmor. Po, mirë të marim një lukë në brez dhe të shkojmë. Po, dy qeqen, një notare, bunë karti, toneli, qa ishte djehane apo prende? Dje ishte e hanë. Shlerguar telefonuesi, do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Pozojmë përshëndetje. Çuditërisht, unë e ndjek në emisionin tuaj dhe mundohem në njerë dhe të flasë. Po? Po, mundohem të përcjell ose një mendim që i vlerë shoqërisë tonë. Unë mundohem që nuk dua të kemë roli dhe militantit dhe nuk dua as të digjoj militant në ekranin të uaj. Mua një gjëmë për përshytje. Quditërisht, të gjithë flasin dhe mere me politik, por nuk shikojnë halët e tyre. Si nuk ngrihet në një të thotë, po pse këto pensionet nuk ngrihet? A mundet që këta pensionist me këto pensione minimale të jetojnë. A i bëjnë logarit këta deputet që i gjitë rogat e tyre brënda 3 ditve, kurse absolutisht kanë që në janar që sonë do ngrijen pensionet dhe akoma nuk pojnë grejnë. Kjo më bëmë përshtypje. Pse nuk dhjerë një minimum jetik? Përse nuk dhjerë një minimum jetik? Se ponzore minimum jetik absolutisht ti duhet të zbatosh. A e kuptojnë këta që dalin dhe flasin për Saliun, për Edin, për Ilirin, për X-in e Y-lonin, që a e ngrysin do të një muaj të tërë me këtë pension minimal qesharak dhe
absolutisht më vjen keq që po flas me këtë ju. Dhe e dyta që duhet të them, çdo vrasje merret bëhet politike. Jo, jo. Ne duhet të ngrihemi, të ngrihemi zërin dhe të luftojmë për të drejta tona. Absolutisht ne duhet të kemi siguri në vendin tonë. Por unë nuk mundet të pranoj që një përfaqësues i popullit tim, që ka qenë presidenti i vendit, të denigroj krye prekurorin e Spakut. Absolutisht. Sa ai nuk denigron vetëm krye prekurorin, por denigron institucionin që përfaqëson ky prekuror. Dhe kjo është absolutisht e papranueshme. E papranueshme. Ti të denigrosh institucionin është e papranueshme. Si mund të denigroj unë institucionin? Kjo është të bëstresion këtyre prekurorve dhe këta mos bëjnë punën e tyre. Dhe kjo mua më shqetëson. Si gjerish më shqetëson. Faleminderit. Ju falenderoj shumë për opinionin tuaj. Do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes i nderuar. Mirëmëngjes, zotëri. Më bëre përsipër e telefonuesi i parë që kur thes janë të gjithë trastar. Unë t'i bëri pyetje atij. Na e tregon një që nuk është trastar. Mi po i lëm gjithë trastar. Na e tregon një që nuk është trastar. Se flasën pa logjikë ne. Edhe i bën thirrje Amerikës këtij i nderuar. I bën thirrje Amerikës që të na rregulloj Amerika. Të gjithë këtë çorbe ka gatu Amerika, Antoni Blinken me Yuri Kim edhe vunë në sot. Sepse i dha prioritet qeverisë kriminale me gjithë këto skandale edhe një fjalë nuk e tha. Po qeveria votoi popullin, nuk e votoi Amerika. Populli me votën e tij e votoi këtë qeveri. Po patjetër, patjetër populli, populli me vjedhje me kudo, po pavarësisht ne këtu gjithë ta kërkojmë tek vetja jonë, jo tek Amerika atje. Po kjo çorbe thashë një herë. Jemi bindur për këtë që e gatoi Amerika, këto, jo gjithë Amerika, po kjo që në pushtete e majta, se e majta jo nuk duhet të qarë pushtetit ndërruar për 50 vite, së përsa ka sundu. Nuk duhet bina pushtet. Ose menja do të ishte që pjesa dërmuse, pjesa të rëzikët të hinë eliminuar, komunistët, dhe ata, mesatarët, të hinë ljargu në nëpër Europë, pa të kështën pas 25 vite, pas 50 vite. Atëherë do mërë të frimë demokracia. Ne kemi një mentalitet të gabumin ndërruar. Ndërsim pa logik edhe e përsëris e pëse këtu jemi ne, të gjithë trastar, nuk e gjithë trastar, absolutisht jo, por të duhet diferencën, jo se në barazim gjithë një lojë, në familje nuk e gjithë një lojë, në familje time nuk e gjithë një lojë. Njërë është pak më shumë trastar, tjetë është një qikë më pak trastar. Jo, nuk më themi trastar, do të bëjmë diferencën në dëruar, do të bëjmë diferencën, gjithë një referendër për kohë. Një qartë, ju fal për të dëgjuar një tjetër shqetësim qytetar. Alo, përshëndetje. Qelësina Mutit. Përshëndetje. Kam bo pagesën. Alo. Alo. Përshëndetje. Jeni drejt për së drejti në koha për të zgjuar. Faleminderit. Po. Po, po pres, ka telefonat tjetër në dorë apo jo? Jeni drejt për së drejti, flisni. Drejt për drejti, mylle. Alo. Po. Alo. Jam flas nga Durrësi, jam një nan që flas nga Durrësi. Alo? Po, flisni zonjë. Po, edhe unë me dy gusht isha shumë smur edhe shkoj vizitojnë të doktoresha Lagjes. Edhe i thejmë jam shumë smur në dhem kurizi. Edhe ajo duhet më vizitonte, ajo nuk më preku nështë më vizitoj fare. Unë kam 20 ditë që po vuj me kurizin. Shkova të kë specialistja, se më qojit e specialistja, po mas 15 ditë, shkova dhe dhe ajo, pëse s'ka vizitua ajo të doktoresha Lagjes? Nuk më vizitoj, thashon. Pranaj, unë kërkoj që doktoreshen e Lagjes, time, jam këtu në Durrës të kë ishbe fotrofi ka qenë ajo, ku janë ambulancat e Lagjes, kërkoj të ndrohet ajo mjeke, të kaloj, të ndrohen mjeket se kanë vite që rrinë aty, kanë zanë bel, edhe nuk po cila është arsye, ja zonjë që nuk ju vizitoj, doktoresha e Lagjes, ju dha një arsye pëse nuk ju vizitoj, apo?
Jo, nuk dha, po ajo unë i thash, më dhem kurizi shumë, po s'më dha as një lloj arsye. Po çfarë tha kur shkove atje? Më bonte kontrollin. Çfarë tha ajo, si nuk të vizitoj? Jo, tha, ke reumatizëm, tha, shko te doktoresha specialiste. Me, ju dy ka dërguar te mjeku specialist? Po, mas 15 ditësh, unë smur. Unë smur me dhimje kurrizi. Ju shkuat mbas 15 ditësh të vizitoheshit, apo po, mbas 15 ditësh ju... Po, 15 ditësh shkova se mora po, rekomandimin aty dhe mbas 15 ditësh. Tani, dëgjo, ta sqarojmë, zonjë, doktoresha juve ju dërgoj të specialisti mbas 15 ditësh pasi shkuat, po, apo sa po shkuat ju dërgoj të specialisti? Jo, më bëri atë letrën për ke specialisti mbas 15 ditësh. Planifikimin, e qartë, po mirë, planifikimi nuk varet në dorë të doktoreshës së lagjes, varet nga radha që ka të mjeku specialist. Po, në regu, jo, po, ndoshta mund të bëja dhe më përpara, po, unë po bëja kura për amatizm, me thamë drejtën. Kisha kurën e tretë në dorë dhe i thash, unë e kam kurën e tretë në dorë edhe prandaj, unë pa maru kurën, si duhet shkoj unë atje. Unë ja sjarova gjitha, për mua jo nuk e meriton tjetë e lagjës time. Pra nda i kërkoj asaj shefës këtyre, bëjnë drinë të mjekve të lagjës. Ose unë do bëjnë shërë, sa herë të shkoj të ashtë, s'ka mo. E qartë, nuk jo, me shërë nuk zgjidhim, gjë me qetësi ja. Kur të shkoni herën tjetër. Po. Ju falenderoj, zonjë, për shqetësimin që ngritës. Mirë, do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotri. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Plasë nga Vlora. Po? Ore, kisha një pyetje, po një shqiptarë, sa do bëjnë nga njërë Shqipëri, shqiptarë do bëjnë nga njërë Shqipëri, shqiptarët, se ne po vrasim i tjetin, po ne qime në kriminella, ne kemi lindu vetëm të vrarë, ola. Nuk kemi lindu për tjetë uonë. Qena në jetë, në ndetë dyshi deri më sotë, nuk e ma gjinon të se sa janë vrarë. Po që a bëjnë me kanë më një vërë nuk... Po ne që në kore, unë po bëjnë dhe i pjotë e tjetërën. Ne mësliman e pasë më një për të vrarë, ova. Nuk kemi të kryo familje. Nuk besoj që varet që kjo mentalitet nga feja për Sicilin. Më të dikë në botë. Ja, nuk mund të bëjmë përgjësime të tilla për popullin shqiptar, njësër vetëm nga raste sporadike, sepse ka edhe shqiptar të ndershëm që punojnë me ndershmëri dhe ndërtojnë jetën me ndershmëri dhe krijojnë familje, nuk mund të bëjmë përgjësime të tilla kombëtare apo fetare. Është krim të vrasësh, nuk është turp, është krim të vrasësh dhe vrasësit dënohen sipas ligjit. Mirë, zotëri, ju falenderoj, do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Gjithullave të rëfëm. Po. Njerëzit këso në ke stacion ju i lodhen kotë të folë telefon. Pëpse lodhen kotë? Ja, ju për shumë, pëse po lodhen i kotë tani? Ja, unë jam një pensionist 70 vjeçare. Po të tregoj unë. Po së arrestu Altin Dumani, kjo vend nuk bën halë. Të arrestuat Altin Dumani? Vetëm aje i ka gjitha faje të më Shqipëri. Vetëm aje i ka faje të Shqipëri. Po së arrestuaj, Shqipëria zbahët. Po mi, Altin Dumani vetëm 2 vite ka që e ka marrë detyrën. Po për 2 vite që është bëtë, është 2 vite nuk është bëtë, është 50 vite. Së është bërë, oke, e qartë. Në më thërë nëse arestohet Altin Dumani, është pëton Shqipëria. Nuk ka rrugë tjetër. Ju e shikoni qësë më bërë në Shqipëria dhe aji nuk vendorë. Aji përkrat gjitha to kriminellat, hajdutët të poshtrit. Po ata që ka arestuar dhe ka futur në burg dheri tani? Urdo? Ata që ka arestuar dhe ka futur në burg dheri tani, ministra, ishë ministra, zyrtarë të lartë. Po i ka fut kotër se për 3-4 buj ka për dishit. E qartë. Po, kush me ndoni se mund të zvëndsoj Altin Dumanin? Po, kush me ndoni se mund të zvëndsoj Altin Dumanin? Po, kush me ndoni se mund të zvëndsoj Altin Dumanin?
Ju lutem ulni zërin e televizorit dhe na dëgjoni nga telefoni që të mund të komunikojmë. Ti mirë, është larguar telefonuesi, do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje, zotëri. Përshëndetje. Përshëndetje, jeni drejt për së drejti në koha për të zgjuar. Është e ndjekë rëgullisht emisioni tuaj, një emision tepër të me thëmës. Falemderit. Që njerëzit qajnë halë dhe probleme, po varëse si gjërë për qëtarë dhe si izbatojnë, basaj të dresa, pa e punë. Por në diçka më habit. Herë parë që kërëminisi një shteti mburet me një qenjen dhe jetesën pranojt papurit tjerë. Dhe jo të papurit ti. Shikojmë televizor tu, miliona e miliona turistuar që vini të dhënë pralor dhe turistik të mërgullushëm me resorte, papara dhe një me qëfime të për dhe për të lira. Por si ka mësi një kërëmisë të tim edhe në përmjet media dhe të uaja, edhe në bërë dhe një qërë e atyre turistve dërëm, edhe në bërë gjokësit, që nuk shikon e 720.000 personi që i vëhen për bukën e gojës, gjysme populatës të Kiprisë, që nuk gëllë duke të në dojës pensionë, dojës pensionë, dojës pensionë edhe i rrit, e që ka i të kur dhe i herë gjepa dhe kur i rrit nga 7%, nga 8%, që i për të gje shlapsit, edhe nuk bëjnë asin pa që se ga e ndit. Po më burën e me tuajt, dhe vinë tuajt tu, sepse një pensionist italiana për Gjermanë nuk merë 110 euro, 150 euro pension, po me 1200 pensionero pension, edhe një e që për jëjë, që më zi, edhe mua për të mja për që sot 1000 pensionero, që Shqipëri në rrë, që bëjë plajë të Turqie, ku të bëjë me bukur. Për nërë, mos e hajë në popë në sapurin për djarë, edhe bëjë me hipokrizia dhe këtë kërë ministri. Falemderit për të gjesëm. Falemderit për opinionin të e zotri. Do të presim tani një tjetër telefonuas. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zonjë. Falenderojmë drejtësin, falenderojmë Altin Dumani, sepse në Shqipëri kur s'kemi parë që të arestohen njerëz të qeverisë, kur s'kemi parë të arestohen njerëz të cilët kanë bërë 34 vjetë masakra në Shqipëri, nuk kemi parë që në drejtësin shqiptare të arestohen partijakët, militantët të cilët kanë vjedhur, kanë roptuar gjithë pronat e shqiptarve, prandaj ne shqiptarë në të shikojmë drejtësin si të vetme në zgjidhje të cilët do bërë për para bangas të akuzuarve, këta ajdut, këta vrasës, këta të cilët i kanë bërë shqiptarë të flasin me vete. Dhe uroj gjithë emigrantët shqiptarë të cilët erdhën në pushime në Shqipëri, ato lekë bjerëse erdhën njodhën në Shqipërin tonë, në vëndin tonë të bukur. Faleminderit. Faleminderit, zonjë, për mendimin tuaj. Do të presim tani një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zotri. Urime për emisionin. Faleminderit. Përshëndes protestën e mbrëmshme dhe ngushëllime familjes atit, djalit nga Pogradeci. Por nuk e di, kemi një qeveri të pandjeshme. U bëm kaq kohë. Para disa ditësh kryeministri tha që të vinë shqiptarët të investojnë këtu në Shqipëri. Ku do investojnë shqiptarët këtu në Shqipëri? Mbasi i përzuri mirë e mirë, mbasi i nxorri nga shtëpitë me gaz, lotësjet, me fëmijë, gjithë ju shkatroi shtëpitë, ju shkatroi banesat, mbasi ju shkatroi bizneset, ju shkatroi çdo gjë që kishin. Dhe prap vazhdon të shkatrohet duke jo marrë oborrat e shtëpisë, duke jo marrë shtëpinë, duke jo marrë pronat shqiptarëve. Kemi një administrat që nuk punon në interesat kombëtare të shqiptarëve, po punon thjesht si të nxjerrë pengesat dhe t'ju vjedhë pronat. Është tamam një organizatë kriminale që punojnë jo për të ndihmuar qytetarin, por për ta shkatrur qytetarin dhe shqiptarin, për të larguar shqiptarët. Tu po çfarroset kombi shqiptar. Tu po largohet. Kjo është një politikë slavo-komuniste, bashkëpunim me Rusin, me Beogradin edhe me Athinën. Kërkoj vetëm të bëjnë spastrim etnik. Prandaj alarm, alarm të gjithë shqiptarve.
të gjithë patriotëve, diasporës, kudo që të jenë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Europës, po na shfarosim, po nuk po na lejnë poshtërsip apo këto kriminelë. Kanë kaq vite që merren me shqiptarët. Numri i shqiptarëve të vranë nga dora këtyre ka kaluar numri i shqiptarëve të gjallë. Po nuk po merret deri. Kto po vazhdojnë ata sikur drejtojnë shtetin, bëjnë sikur drejtojnë shtetin, por fakti është që i kanë bënë shkelmin fyt gjithë shqiptarëve, të gjithë pensionistëve, të gjithë pronarëve. Po e djegin Shqipërinë, po e shef se çfarë po bëhet. Dalin me qindra tonelata në betje toksike dhe nuk merret vesh nga dorë nga cili port dorë. Po është një alarm, është një alarm ndërkombëtar, duhet bëhet edhe ndërkombëtar këtu në Shqipëri. Kto mbeturina duhet largohen, këto mbeturinat e komunizmit. Kto kisha, faleminderit. Faleminderit zotëri për opinionin tuaj. Do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zonjë, përshëndetje. I vetë një pyetje ati para folse, jo këti pati tjetër që kuzët a zvëndsoj Altin Dumanin. Po, sepse i kërkon si. Dhe që ta arestoj Altin Dumanin. Po, kush e zvëndson? E zvëndson Sali Berisha dhe Zvend e Dirama. Se po përpiqen shumë për Shqipërin, për pensionistët, edhe kanë jetu Shqiprin shesh dhe po e bëjmë për shesh. Por, të rinjt të hapin syt për votimet, se neve atyre do t'ja japim votën. Votën të rinjt e këtyre të zhduken kjo klasë e vjetër, po shumë e vjetër, mos t'ja gjojmë emin as Saliut, as Ediramës, as Katranve, se janë bërsi Katran. Pensionistët po presin që të marri një farë shtese, që i thonë ata. Jo në qershor, jo në korrik, jo në gush, jo në shtator, jo në tetor. As nuk vetë fjalë fare për pensionistët. Pra ndaj, vota vjen vetëm nga pensionistë doktoral, ta shikojnë mirë nga pensionistët, se qa do të japi pensionistët, do të japi drunë atyre maskarejnve, si nga e djasta dhe nga majta. Për duhet të rinjt, ku jini, edhe ju nga diaspora, hajde në këtu dhe shikoni se Shqipëria ka mbaruar me këta maskarejnë, me këta të, se po flasin gjutë ashtu, me këta të qelbër, mos të shojnë me, se pensionistët ka ngellu në mes të rrugës, hapin sytë që të sjelin fëmijët në një para, me për dhe fëmijët kanë halet e tyre ande, se nuk për në lene ashtu, po kanë halet e tyre, kanë më shumë hale ande. Pra ndaj të kërohen, mos t'i shojmë. Ka që më lefë kemi për këta 34 vjeqarë. Miru pafshim, falim dhe e zonjë për mendimin tuaj. Do të presim tani një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Po, përshëndetje, zonjë. Përshëndetje, kam dy probleme për të ngritur. Po. Kemi mbi 10 vjeqë, që bëjmë kërkesa mas kërkesas, bashkit vogër, bashkit madhe, për një 200 metra rrugë që kemi këtu që po na mbulon pluhuri e pisliku dhe nuk po rregullohet. Në mes të Tiranës jemi ke rruga Krisaj Capo, të lutem na dërgoni një gazetar të shikosh gjendjen. Në rrugën Krisaj Capo, në krye qytet. Po, në rrugën Krisaj Capo, të lutem shumë, kemi mbi 10 vjet. Shkojmë ke bashkia e madhe, thonë do vim. Shkojmë ke bashkia e vogël, shkojmë ke e madhja. Na hedhin si top futbolli dhe nuk na vjen asë njëri të shikoj situatën. E shartë. Para një viti, mbyteshim këtu dhe bëjë si liqen, se ishin krejturat e zeza dhe pusetat të hapura. Të pas të me një punë këmgurse, ato i reguluam. Ta shi ka metu rruga, kur, që s'kemi ku t'kalojmë, jemi moshe vjetër. Shmu të darim do të azek e dera, plurit të mytë, për pak rrugë, për shkullvi. E qartë. Po, 30 vjetë që zhjen njëri këtu, nuk ashtu. Dhe shavojnë e kemi edhe vetë, për e mudon pluri, se vjen që nga lartë. Da shje e dyta. Po? Ne flasim shumë si pensionist, po kur vjen puna në votimet, jemi të parë që shkojmë e vetojmë për PS-n. Ashtu, sepse ai të jep një gjithë vogër në fund, edhe të mashtron. Shkuam për të marrë ilacet që kanë qenë me ribursim konkretisht Sarenkon, që ai e hoqi njëherë, e vuri prapë, më të gjo me vëmëndje se kjo është shumë interesante, e vuri prapë,
në qoftë se do të binte ajo smundje, ora, tash çka ka bërë, e ka hequr prapë Savenkon, edhe ka vënë një tjetër me ribursim loja që nuk vlen fare. Do me thënë ai ta jep gjoja atë kompensim dhe ta merë në krahun tjetër. Me të rritat e botës, a më kupton të ashtu? E qartë. A, ashtu. Mirë zonjë, ju falem. Situata është shumë e vështirë. Nuk kontrollohen ushqimet. Se qa po ham. Mirë, ju falem dërë zonjë për shumë falem dhe për mirë kuptimin. Të lutem nga dërgo vetëm një gazetar. Pa. Rruga Kristaj Capo. E qartë. 200 metra është. Mirë, ju falenderoj zonjë, kemi bërëtur në fund të kësaj hapsire, i kemi ezauruar minutat që kishim në dispozicion për shqetësimet e qytetarve, por do të ritakojmë sërish nesër me të tjera telefonata dhe me të tjera shqetësimet e qytetarve. Mirë pafshim.